Qyteti Durrësit gjatë këtij muaji shtator po vizitohet nga një numër I madh vizitorësh, kryesisht të huaj. Duket se pushuesit e tërhequr pas detit, diellit dhe rërës po ja lënë vendin turizmit të siteve arkeologjike, historisë dhe vlerave që lidhen me trashëgiminë kulturore. Kryesisht gjatë fundjavave, rënojat historike të qytetit, amfiteatri dhe sitet arkeologjike kanë një numër të madh vizitorësh, kryesisht të huaj. Një prej grupeve që ka vizituar Durrësin gjatë kësaj fundjave ka ardhur nga Austria dhe gjatë turit të tyre në Shqipëri, ata kanë përzgjedhur ta mbyllin vizitën e tyre pikërisht me qytetin antik të Durrësit. Klodian Pandilimoni, që shërben si guid profesionale për grupin, shprehet se lidhjet e hershme të Austrisë me Shqipërinë reflektohen tek vizitorët nga ky shtet, të cilët kanë mjaft interes për të njohur nga afër qytetet shqiptare. Këta një grup nga Austria, edhe si që dini, Austria është shumë e lidhur me historinë e Shqipërisë, po aq më shumë edhe me Durrësit. Ne kemi bërë një udhtim në jug të Shqipërisë, kryesisht, ka filluar nga Durrësi, në afërsitë Durrësit udhtimi. Kemi parë, sot është dita fundit, në fjalë kemi parë gjithë jugun, sot është dita fundit, edhe e mbyllëm me Durrësin. Pa tjetër që Durrësi është një parajsë arkeologjike, ofron shumë gjëra, një nga amfiteatrat më të mëdha në Ballkan, i dyti për nga madhësia. Ruinat romake që gjenden kudo në për qytet, kisha të ndryshme, katolike, xhamia, kisha ortodokse, që kështu është kënaqësi që ta mbyllim me Durrësin. Ai thotë se turistët largohen me impresionet më të mira nga Durrësi, krahasuar me pritshmëritë që kanë pasur. Për nga eksperienca që kam unë personalisht, të gjithë ikin me përshtypje shumë më të mira se sa nga pritshmëria që kam pasur në fillim për ata që nuk e kanë njohur Shqipërinë, por sidomos me austriakët, dihet që kanë një simpati për Shqipërinë. Shtimi i vëmendjes i turistëve të huaj për Shqipërinë në përgjithësi dhe në veçanti për Durrësin, për Klodianin si një guid dhe njohës i mirë i fushës, është mundësi mjaft e madhe për të shtyrë sezonin turistik kur nuk ofrohet më plazh. Durrësi patjetër ka të gjitha mundësitë sepse është parajsë arkeologjike. I ka që të gjitha mundësitë që ta shtojë turizmin edhe gjatë periudhave të vitit që nuk ka më plazh.